4 muaj pun hetimore ju desht policve në Shqipëri, që ta kapi një grup nga Kosova me dyshimin për kontrabandim të lëndeve eksplozive dhe trafikim armësh. Por përveç këtyre, si të dyshuar në duart e policisë, rënë edhe 3 artist po ashtu nga Kosova. Këta qëndruan në stacionin policor për 10 orë për të kuptuar më vonë se u ndalën gabimisht. Si pjesë e këtij aksioni, kanë ndalë një pjesë të ekipit tonë, të cilët pa asnjë sqarim, pa asnjë shpjegim, i kanë dërguar në stacionin policor në Kuks. Njëri prej emrave të tyre lidhet me dikën që është pjesë e kësaj bande, mirë po nuk kanë pas asnjë datëlindje të ngjashme. Shfaqjen të cilën ata luajtën në Firenze të Italisë e që gjatë kthimit në vendlindje u nxorri shumë të lashe, nuk do ta kujtojnë për të mirë. Këta policinë shqiptare nuk arretën t'i bindin as kur ju paraqetën plot argumente. Kemi këmgull në fakt me ju sqaru, me ju dhonë pasaportat, me ju dhonë biletat e udhëtimit aty në Kuks. Policisë mi u tregu që na po kthehemi prej rrugëtimit, mi u tregu edhe materiale tjera, fotografi, video që i kemi pas prej shfaqjes në Itali, edhe ata kanë refuzuar kategorikisht. Trajtimi i artistëve nga policia shqiptare nuk ishte fare i mirë. Janë trajtu po jo dinjitetshëm, janë lënë në kushte të mjerueshme. Artistët nga Kosova u liruan vetëm me një kërkim falje.